nevoja për të hyrje më të thella në tregun e punës lidhen shumë me mentalitetin dhe vizionin e sipërmarrjeve në Shqipëri dhe lidhen shumë me kulturën dhe edukatën, qoftë të punëdhënësve, qoftë të punëmarrësve, për të realizuar një përputhje mes kërkesës dhe ofertës për punë. Mos përputhja mes kërkesës dhe ofertës për punë ka qenë një nga plagat më të mëdha të tregut shqiptar të punës në të paktën në 20 vitet e fundit, ku tjetër interes dhe mentalitet familjar kemi patur për të vazhduar shkollimin e lartë, sepse përmes investimit në rritjen e niveleve të arsimit, ne do ishim kompetitiv, dhe tjetër hapësira mundësi dhe alternativa ofron tregu i punës që mund të që mund mos e kërkojnë fare arsimin e lartë në raste specifike, por mjafton me ide, me një ide gjeniale, ke zbuluar talentin tënd, ke patur mbështetjen e durë në formën e një startupi dhe mund ti mund të jesh vetvetiu i suksesshëm përmes inteligjencës së së kërkimit dhe zbulimit dhe të qeni në vendin e durë, në kohën e durë për të komercializuar një ide biznesit suksesshëm.